Arestimi i këngëtarës së njohur Enca Haxhia i sot ka bërë bujë të madhe në përmendja. Në banesën e saj, policia ka gjetur disa bimë kanabisi të mbjellë në përvazo të vendosura në balkon. Policia ka shoqëruar në komisariat dhe partnerin e saj. Sipas deklaratës që këngëtarja dha, kanabisin e kishte mbjellë për përdorim vetjak dhe partneri i saj nuk kishte ne dijeni të kësaj. Por në një emision, në një lidhje direkte ka qenë Jacqueline Lekatare, e cila ka dhënë opinionin e saj në lidhje me arrestimin e Encës. Jacqueline shprehet se i vjen keq që emri Encës polakohet pa ditur nëse është fajtore apo jo. Sipas saj nuk mund të hidhet në forën e drove ti ku është pa ditur se si ndihet ajo apo familja e saj. Në një vend si Shqipëria, që flitet për kultivimin e kanabisit në masë, më vjen për të qeshur që personat që punojnë nëpër institucione nuk fliten dhe lakohen, ndërkohë që Enca ndodhet në të gjitha media dhe lakohet nga të gjithë, më vjen shumë keq. Unë si gazetare dhe sigurisht më vjen keq edhe nëse ka gabuar apo jo. Persona të hidhen në furën e drove pa e ditur se si ndihet ajo apo familjarët e saj, më duket hakmarrje ose xhelozi, shprehet Jacqueline.